Opozita është në një proces të pakthyeshëm të ndërgjegjësimit të gjithë njerëzve patriotë të vend dhe të organizimit të dur dhe domosdoshëm për të çrënjosur kapjen e shtetit dhe këtë regjim mafioz. Dhe kjo konvent është historike, sepse pranoi botërisht disa probleme të cilat kishin dëmtuar dhe shkatruar dhe organizimin e vet partisë Lirisë, që ka qenë një parti LSI-a, një parti shumë e organizuar, me struktura reale, në çdo qendër votimi, jo është e vërtetë. Me një rini të jashtëzakonshme, kontrolloni territorin në mënyrë kapilare, po ta them se socialistët me patronazhistët. Po ta them këtu, këtë gjë që e din shumë nga këta drejtuesit e partisë Lirisë. Kur kam qenë si vjet në Jalë, 3 ditë, edhe kur qybeta e kampingu Jalës, edhe më kërkoni që në baje fjalë, mi po kur pasha të gjëndin atje, 150 rinjë, shumë mirë, e këpton. Por, kur e krasuja me të Jalën e dikushme atje, me 1500 rinjë, e treja, 2000 gjygum zhinte, jo Jala, po gjithë zona nga Dërmiu e deri në Borsh, tre heru ma atë flisja, nuk flisja dotë. Probleme të mëdha të organizimit, të përgjegjshmërisë, të vazhdimësisë, të mënyrës së të punuarit, sepse ishin ato probleme që mendoj që konventa i zgjidhi shumë me statutin e ri, do kemi një energji nukleare jashtëzakonshme. Do shikojmë se si do të jetë energjia, po ka shumë që thonë që praktikisht juve ju kanë tradhtuar ndër vite, në momentin që kanë humbur interesin, flas interesin për të qenë afër jush. Dhe në një lloj kuptimi, partia Lëvizja Socialiste për Integrim, Lëvizja Socialiste për Integrim u bë një parti e cila majmej dhe shtohej në momentin që ishte në pushtet dhe shpërndante poste, shpërndante drejtori, shpërndante favore, etjere, etjere. Ndërkohë që në momentin që u pa që ky pushtet ra, dhe kjo erdi në 2017-ën kër ju vajtët në presidencë dhe partia kaloi në opozit, atëre njerëzit u larguan. Pra, nuk ishte një parti idealesh, më shumë se sa një parti interesash dhe trafiku influencë. Jam shumë dakord me narrativën tuaj, që është si pas këndvishtrimit të një pjese të opinionize apo të opinionit. Dakord. Tani, LSI ishte i parti që të thyente në mes e para. Kur? Po, në 2005 ka garantuar rotacionin Shqipëri. Ka heqë 20 mandate Fatosnanës. Ka marrë 120... Nuk fiton dhe Berisha në qofë se ju dhe ishit. Nuk ka lidhe me ta. Ka marrë 120.000 vota, pa numrus, pa gjëfare, nuk pranoj të bënda asë kompromis, të dy palët bën kompromis, bëndu shku në madhë, duhet merte minimumi 12 mandate, përfundoj me 5 mandate. Por rotacionën e bërë, atë që unë ja kësha premtu, në anës në zyrë. Që ti do ikesh nga kjo zyrë, miru pafshim, me qënë se ti shkele marveshë, marveshë për integrinë në pjansë, kësha për në marveshë tjetë më të. No, nano iku, jo se do në të tikte, për o që ti u përthua. Iku nano, sepse nuk mund të blokoj procesin integrinë të Europian. Do ike Edi Rama, se nuk mund të shpërbët Shqipëria për Edi Rama, në kupton? Eda ishtë pengi tjetër kujtë. Nuk do vini juve, sepse prapë do vim ne, une, gjithë shqiptarë patriot, do vim ne, do të apim me 4 milion plus ne. Ti e shqibindu për këtë gjë, kam baruke i sori.